Ku je, më baca Qamil? Ai? Ku je? Ku je? Ke, dola pak, në sheher. Vazhda ma keq. A të ka hup gjilpona apet, ha? Ha, ja, ma shka gjilpone. Ke, dola u knasha nëpër. S'po ulesh, pra? Ha? S'po ulesh? Kam emocioni, kom. Dola nëpër qytet, pak, shetit anej, shetit nej, dola në çarshi, plot dugajt, mushne me mall. Po, kërkush në çarshi, se krejt nëpër puna të punu, mashallah, shyqyr kemi punë të mirë, mas luftës, krejt, u bom shtet, të në të mirë, për në vetë në kush, shka i ki punë, i veti duke gjitë gjakua, a ki pa kur s'anë kohën, shka i ki, a pe ki punë, me bereqet, me bereqet, tanë, të pa, shumë tanë me mall, dugajt, krejt mushne, gjinja nëpër puna, në pramje dali gjinja shëtisin, tap, shkojnë mushën, kafet me, dalë me hongër darkë me familje, po, Jo, mërë, kemi përparu shumë. E, si marrë lakmia, kërkujn në botë. Ma për, për ku je tu folë, baca Qamil? Ha? Për ku je tu folë? Folë për vend tamin, për vendlindje, për Gjakovë. Pse? Pse më po rren? Me, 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 me. E, rrena për gjenesit të dalë, që shë kujtove? Në që bëjnë pashaja? Gjakovë punë, Gjakovë se po, çka je tu folë, Allah Ha? Pse po rren? Pse po rrej? Po. A një shka që po rrej? Ka kujtove që tash po hi pashaja? A që më qitë në laptop atë i bi mja pa. A dhe tap laptop. Për të që të rrenë të fill. Nuk për të njerë, se bo mi besu kërkuj me. Mi bo mazi se, se, se në Shqipni për para. Që jënë tutë me fol, burri me grun, gruja me burrin, baba me djalë, djali me babë. Të fill e kanë lajmëru. Më ditë që shpiuna, sa në fët. E shka po tutesh ti televizionit, televizionit pi tutesh a? Televizion që të bë prallë. Që më shfajt, la? Shaj. Jo, më, jo, më shfajt. Më s'ki dërë, se këtu s'ka kamera, heq. Ha? Fol sa të dush se vetë me veti je tu fol. Për që e më ka kujtë një unë për tuta më shënë e kamera në i tamë për tjetë në aty. Ka për me fol, ka mballë. Po kallzo drejtën për Gjakovë. Ha? Kallzo drejtën për Gjakovë, shka i vyn Gjakovës? Shka i vyn Gjakovës? Po. I vyn një dy gra të forta, të mira. Pse gra? Mi dhënë gjia? Po, ka pas do gra të forta, në të mira që i gjeshin, me në me kajt, me vajtu. Kur deshke në kohë, rrëfë që vajtojshin. Ai, dishin do plek, plesh, 90 vjesh. Ku ti ishe ato me në ta bëshin 15 vjesh e plakin. Qaq mirë që në gjeshin e kajshin. Të hithë ke më shku më në përdek. Po dhe të do ke që për haset, aj. E, thash mi pasha dy gra, bilbil. Me i gjithu një CD, ose DVD, a CD, CD, në përkere, mi shti mi kajt Gjakovë, ku, ku, me Gjakova jonë, ku, qysh je ku, qysh u bo, ne qysh do të bo, është kajt ku, ku, me ta gjemi, e me të ushë me të kajt, mu shfuj, edhe doktori bilbil ka thonë, mu shfuj, kaj, kaj, shkoj ditë te doktori, tha që mush bre, tha shfuj bre, Tha kaj, po ku shkan me burri plak? Mu, tha që du, çfarë ju, tha, shka, ku mu çfarë ju, dile kaj, ku me dalë, mërë, dhe tha hes, me kanë për male fut, ja, tha, po, se më del mërë bajë. Jo, më i ki, i ki idejat e mira, mi bo që ato dhe mi bo CD, mi e çu krejt qyteteve. Po, krejt qyteteve? Po që ta bën në gjuhën e vetë, se mi çu në Gjakovës, se marrin vesh. Se qytetet tjera pishe ma mira, e, ka për njëri më sheja qethit. Çfarë mërë, gjithka është ashtu, një, një kongë, një kongë për të tonë. He, mërë, bilbil. Ma sa ma keq, ma sa ma keq. E pse nuk e bojmë në një gjuhë, pse ti fol qështu, ti ndryshe e ndryshe, pse s'di me fol ti gjuhë letrare? Çka me fol? Gjuhë letrare, të flasë shoku. Po çka me fol gjuhë letrare? Gjuhë letrare, gjuha letrare, u dalë vonë. Jo guha, po gjuha. Gu, gjuha dhe që nuk kam mësua, pse? Letrare, për ka zonë letra, kur u dalë letra, u dalë gjuha letrare. Në 68 që më në dalë që kjo gjuha letrare, dhe u dalë gramatik, të fol me ka kef. Ja, marrë shkoj, unë jam për Gjakovës, la. Ku të foli, ku të shkoj, si të zhypi në ikulla, pi autobusi zhypi, a shkoj në ikulla, a shkoj në Ulqina, a shkoj në Velipoja, a, a, a shkoj në Prishtina, të nga tjetra që janë, a, Gjakovar je? Gjakovar. A, identifikosh me, me, me guhën tonë, me theksin tonë. Gjuhën për jo guhën, gjuha. Guha, gjuha. Që është po dhe, nuk kam mësu guha mi thonë gjuhë tash, jo, nuk kam mësu gjuha mi thonë gu, e kena përzi krejt. E, bilbil ti ta hup rrugën në bërë, ti dreshje. Po, e shka ka ka thëmër bilbil? Ha, po, dy dialekte janë. To është geg, ne jemi geg. E kja, gjuha letrare përzini me tos, pa që ka konvenu atë në Shqipëni, e, shërhosh, ka qenë gjuha letrare, na ka marrë në qafë. Xhaxhaj, xhaxhaj, si thua? Ha? Xhaxhaj, ma, qaj, kryetari i Shqipënisë, po. Gjuhë letrare, pse vlla gjuhë letrare me folë, unë, unë jem gegë. Po, foli, unë e foli si në Gjakovë, ai foli si në Drenicën, si ta më Tu fol, ku je be dosë jam që shia e mirë, a, që si të njëzët, po, a, një këto, ai llapi atë, fol nëjsh, ata llapi folin, po, ku je shoki, ti, po, a, pi, po desh, po, se e merr vesh, du të, du të më di gjinja, a që po folin gjuhë letrare, bilbil, këta të marrë në qafë. Pse be? Se s'e di kush është, Yani, ishim duke shkuar dhe duke kalu, po si jeni më zotëri, kush ka mërë, kush ka mërë, kjo burra, grua. Fol më mirë, s'folej, e ka kry fakultet që atë, edhe magistratur, tash dhe më na ka të pi bjeshkë, se varë kush e di çfarë, dhe i të tonë, kanë ati, nga me hunë, thonin, si francez, e tash kish me folë në gjuhë letrare. Fole gjuhën tonë, gjuhën amtare, gjuhën amtare. Unë e foli gjuhën amtare. Gjuhë nënore. Po pra. Që shumë së gjuhë ato. Gjuhë nënore. Po, gu. E gu. Gua jote dhe me gu guhore. Gu guhore? Po. Po dhe? Po. Po, veç në intervista me dash me dalë me jap, ai nuk të kupton ai tjetri, ai ko të shohin televizion, me të kuptu pak çka je tu fol. A ki pa televizion ku t'japin lajme, sa s'i marrin vesh, hiç? Sa s'i marrin vesh? Ja! Ani nëpër katune, hiç! Hiç, hiç rrinë tu ngu. More po them ti me ta qit mikrofonin kamerë ku të fol ti, a ki pa ata Shqipnis qysh folin ti, po? Ti as intervistë me jap. Po a ki pa ata qysh folin? Shka ka more? Thu se kanë përbi trak. S'nalin hiç, pse s'nalin? Thu ti, po ti kja pse? Ka tash ashtu folin edhe në shpi. Se ki pa ai Tiranës fol Tirançe, me u. Ka Shkodër folin bilbil, shkodrançe folin. Pes pa si jep me fol gjuhë letrare, shkodrançe, e merr vesh që është shkodran. Ata në Tetovë qysh folin? Ata kanë gjë, theksin e vet ata. Gjibojnë, gjibojnë për vlla, ma e jetë, e të barje. Ku shkojnë tej? Dhe pa më përdalë, ma e për ma. Shka të me i bo tash? Nuk du tash me i heka, ta hekin mërë, që dojnë, unë e për veti jo. I sa ti jam i gjallë me shpirt, gjuhën amtare nuk është shej. E, kjo që në ata vogël, thuj, krejt njësoj po folin, krejt njësoj. E pse po folin i ma këta krejt njësoj? Kush? E ka më hup, mo, theksi, dialekti, Pse? Kjo theksi, gjakovar, s'ka më marrë vesh kush? Edhe 20 vjet i PD i bje, edhe 20-30 vjet, sa shkon korja jonë. Krejt një shqip ka më fol, krejt. Po veç tash po mësojnë pi filmave të vizatun. Po, po, ha? Pi filmave të vizatun, pi mësojnë gjuhën e pastër shqipe. Kukla, po që DVD-ja po i lëshojnë, po që ato po mësojnë, urinën aja mesa e vogël, e mesës, po thotë, gjyshi e kam urinën, urinën, se urinën, shurrën, gjyshi kam. E, jo ka mirë, këta, po, po tash, mos ti me më kthy mu. Po dhe na kena pa filmat vizatun, s'kena mësu na pi. Kemi pa më na filmat vizatun, kemi pa balum, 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 edhe ai bit bit, bit bitin e kemi pa, pa fol hiç. E musha me zonë qatë bit bitin një herë. A më të kajt atë njënë, e të, ta, ka bo nervoz i ditë, ta kap qatë bit bitin, me ta zonë, ka dale, ka dale, ra bit bitin e shkenë, ma ngepe, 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 me thana që hajde vizato atë, bit bit. Me na tranu neve nervat, na i prishi me bit bit. Hala s'e zoni. Po duro qaj filmi vizatun e ka 30 vjet, që 30 vjet hala s'e ka zonë qat bit bitin. Po na. Si ti herë. Na fëmijë o burr na ka rrit me trauma i filmi vizatun. Al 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 Capone jo bit bitja? Ke, spiran. Ka pesani. Ka ty? Atë gjina tu po bit bitin për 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 bojnë sherr. Çka s'më bëhet se s'na zojnë as neve ndoshta. Pra. Veç që kjo puna gjuhës më të ngyj. Ti e ka thu jo ai gjuhën tjetër, ai gjuhën tjetër na krejt një gjuhë, e ka fut përçamje burr. A pak Evropa? A pak Evropa për na fut përçamje në tokë tash a? Çka Evropa? A pishe që dojnë me na da veriun? U ardh sot, u ardh ajo baronesha. Ba, ba jo, ta mund bërneshish. Ah, ti o lajkov. Estonin, për Estonin jam tu të folë. Dhe bërnesha ashton. Jo, për baza që në. Se më jo, që ajo dhe? Baronesha ashton, jo bërnesha. Baronesha. Shka baronesha? Qysh me thonë si të na beglir, agallar. Atje, atje kanë këta që si tituj demek. Ah, ajo a? Beginicë është ajo. Ah. Ata i kisha thënë i kqyr punën e vet. Ti kqyr do punë që e, do të lashë që e, me shkije, s'un mirresh vesh. Ata duhet ish me forcë, me ushtri, me hi ushtria. E komandanti i ushtrisë, me hi atje, repi i natës, me thënë me si luj tjetë, e këpa që ka luj tjetë, kik, kik. Ka thënë qështu më ka thonë Hashim Thaçi, pa i thonë hiç Hashimi. Hashimi ja tha, s'i kum thonë ashtu, as s'i kum premtu ashtu. Rrajnë ata. Rrajnë, ai dora dorës, rrajnë, rrap, rrap, t'i ndro fjalët ai. E, ani barnesha, hija e bërnesha. Po, veç Nikoliqi tha kena lëshu pe. Ka lshu pe? Po. Kush ka lshu pe? S'është e vërtet që ka lshu pe Hashimi. Ai rren, le ta rren po popullin e vet, sa don le ta rren. Ai veç për paj po folka, ai si drugza ish vet. Pra, më nuk ka s'ka besë, duhet me zonë besë atë, duhet me, me, me burra me konë aty, me, me, me marrë me ka mirë ngat, në shkruj që tu rrap, apet t'i kthen fjalët ai. Të ndrejshën më burrë. O, vallaj në boftë edhe që kjo punë, Kush, ata kanë laboratorium për shqiptarë. Ej, Pi Çubrilloviqit e tek nej. Veç sumet, sumet mo mërnim këtë vëma. Ata, ata mendojnë, gjithë natën mendojnë çka me na bo neve. Neve. Do të mendu mirë. Katër po arsye duhet mi pas, katër po armam. Po na shkoi jeta me politikë o baca Qamil. Shka, shka kena me folë që të san? A, folim për kumpira. Po s'ka më as kumpira, as kurgjo këto me mujt, me mujt me marrë nej vizë, me dal jashtë rrap, shrap. Shka me marrë? Me marrë nej vizë. Arrar! Me marrë vizat? Çka vize? Vizë Schengen mër burrë. Vizë Schengen? Të Evropës po, me dalë në Evropë, me punu për kaj vjet, ta japin vizë punës. Ku me marrë atë vizë? Po kishin me rjep aty, ku qesin shcene me shit në internet, dikush kish marrë vesh me italian. Po? Ti veç e thirrë në telefon. Po? Edhe për ta jepshin Vizën qashtu diqysh, s'e di, vizën e në bardhë po në zezë, mi jap 5.000 euro. E, më kallzoi Bimi, më kallzoi. O. I deti më kallzoi Bimi në internet që u dalë aty, që bëj viza njoni, kajt ma ish ai? Lipjanit. I Lipjanit, bëj po. viza italiane, kish thonë. Originale, originale. 5.000 euro, 6.000 euro, për i vjetë. O, 5.000 euro, 6.000 euro. Me shku atje. Me shku atje. Po. E shka bën atje, që? Që? Ti merr ke vizën, 5.000 euro, 6.000 euro vizën. 6.000 euro. A duhet edhe ja 1.000, 2.000 euro për me shku atje? Po. Bilet, jo bileta aeroplan, jo më hongër me pi, ku do me shku? Ku do që dalë në të pajtë në aeroport me tepsia? E gërbeta. E, bilbil. A u bën 8.000 euro? Po. Qysh sa matematike? Qysh sa budall jemi na? Qysh sa budall të rinjtë tonë? Pse më budall me dal jashtë budalla? Ka të me bë më jashtë, ka ki me lypja. Me fitu me nëj sen me hongër. Ka më punë zes, nuk është më punu ti se s'gëzon me të marrë më ty ai. E qysh më rnu, e qysh më rnu pa para këtu? Ha? Qysh më rnu pa para? Që parë, 8.000 euro, a pi gjon 8.000 euro? Po. A e me 8.000 euro punon më? Më së punu një vjet ki me hongër. Ja, një vjet hanë. Që të parë, 700 euro në mujt. Ha? 700 euro në mujt. Po. E mas në shka me bo mas një vjeti, hajde i hënë? Ha? Shka me bo mas një vjeti? Mas një vjeti? Po. A në që? Më si ha? A vetëm mos me hongër? Tokil. Për për banka baba. E, 8.000 euro. I ka pishtin punë. Blen duhan. Po. Del në tezgë. Blen duhan ma lirë, e shet ma shtrejt. Pa pe di që në televizion? Po, shka? Nuk bën me bo reklam duhanit? Reklam duhanit? Kush e ka i bërë reklam duhanit? Po, e kanë bo për mos me bo reklam me nalu duhanin. A një pse e ka bërë reklama? Po, më së mëndohen se s'ka birë një në këtë fukarallëk që e nalë duhanin, mos më konë edhe duhanin desë për to. Me që duhan për ma shtomë, me hek mërzinë. S'ka kush e nalë duhanin. A një mas në shka me bo? Mas nej? Po? Me shit dane, që si shane, tezgë, del në tezgë. Se ta s'lojnë, ta tatimit, qesin tatim. Me tezgë, del e shet, që, ishtin 8.000 euro, blen mallë. Në qatë mallë, del kallo diçka, del edhe ty diçka, edhe punon, edhe del, edhe i aktiv, shta tri, pse pi vje marrë, shka o marrë. E ja shaki me bo, me shti dorë në shole, dhe e ka, Po së rri këtë jetën në tezga të shite të ble. Ata e qelë dëgojnë, ma vonë, e qelë dëgojnë, i herë janë nisën tezgë, ka dhe të bo parë, të rujtë, më konë shpinak, më shu herët. Rap, ka dal dale, ka dal dale, bën pare, i me i dëgojnë me shira, e nisë ma shumë i hapë. Punë tap, hin anej, merr anej mall, merr e mushe dugojnë, rap, bën pare, e blen një dugojnë. Bën pare, e marrë një shpi të madhe, op! Çfarë shpije? Shpi të madhe, tre kat. Çka me bo me shpi? Në shpi, i thirrta të Italisë, ambasadën. Po? Hajde thuj po ju lshoj me qira. Ju lshoj me qira, me qira, dhe që ti bën pare. Me qira. Në vend se me marrë vizë për italianëve? Po de, ishte një italian, ti me punu aty. Vallo, valloj, më konë që i ka ambasada 100 në Italia. Aj? Italia si ka 100 ambasada. 100? Opa. E kemi. Me kënë e ka folë, mërë? Aj? Me kënë e ka folë? Kush ke të folë, ma? Ty vlla, ta më i vazonin jashtë. Kur vlla fola, me kënë fola? Tu folë vlla ke ti. Jo, për ka përshpërlaj vesht. Jo, qova me hec, kom, s'fola kërkun, nështë kum fishlu, kesh të fishlu. Pse më pirran? Oh, ku... Shova kom, shuj mërë. Pse pirran, pse pirran? Ka kemër? Hello. Prishtinë mërë kem. Qenë Prishtinë. Kesh në Prishtinë me shok protesta që kenë. Shën protesta. Ke me dalë, po se më pëlqeu. Protesta dola? Po dhe? Se më pëlqeu, se më pëlqeu organizimi hiç, se kishin organizu kërqysh. Mamër, a një mirë bën televizion ke? Ka të përryma, po thua, për korrupsion e për hajni. Po dhe shto protesta që keni. Pa, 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 pa. Se kishin bo kërqysh, s'mujtë të me hi me kerr aty hiç. Ja, ja dhe si kanë bo kërqysh, aty hajna, kishin qitë hajna, hajna, hajna. A di, a di me çfarë kerri kem me i shok. X6, BMW, 5000 kubik. Pa, Ti, a ke marrë nuse, a ke në protest? Protesta më burë shushme. Protest me X6 shku t'jua? Po, po me X6 dhe shushme, më shka më shku me traktora? A mja shtërë marra? Pse vlla marrë? Ata tu, tu, tu. Kena bo mi po. Ata hajna kanë shkru aty, ti me X6 shku. Ma fra kerri është e po që e ka folë. Po ku shkohet me me kerr në protest, pa e budalla? X6 mërë... Po ke me X6, më së më shti më shajt. Po që... Se më pëlqeu organizimi, s'ke shumë të me aty me gjerë. Mu, mu, më pas marrë aty, me ju marrë. Shka me të marrë me ty me dy femna, kem, unë e me shokin. Ku me që ty? Të ma kishin lonë mu qatë protest mi organizu. Ku këtë konë klub, si të klub, në komunal rrugës. Nga mërë tash. Me femna protesta shkuta? Ku shku me baj garë, jo? Që baj garë, protesta vlla shkum. A po pa kush më pa kush a marrë S'patëm ku s'patëm qysh me kalu andaj me kerr me dashë të para kamerave. A me kerr dashë të minë për protesta po, me femna, me shit qalluma. Shka bo? Kishe edhe nga Gjakovës, a? Ma kishin lonë mu qatë qatë protest, mi organizu, po. di më shë kisha bo. Shka kishe bo ti? E qështu qe vlla kisha bo. Po, I kisha marrë ja 10 xhipa, 10 xhipa të zi. Po? Për para. Kam një shok që ky shoku, ja di sa shpejt vozit ka 200 në orë. Po? Ta kishim priq aty me rryshni të cillën e asja, di ç'është bo, çfarë atmosfere ish bo më. Po ç'është duhet me bo, këta s'pe di me organizu, apo pak njerëz pa A më në bim la pa manë bre. Pse? Edhe ata pres mendja krytë edhe. Po ta kishim prit me xhipa me si shpejt para kamerave që ty asi të bo, kësi sa me stila. Qështu që ish bo, më këtë ishin dalë. Shë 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 në krejt sikur ti. Pse? Po qysh më ditë në protesta me xhipa me... A di më këmi dalë në protesta, ja. 89-shën, 90-shën, 91-shën. A çfarë protesta, mërë? A di më shë në Prishtinë mi arë në kom, në kom. Që di Gjakovës në Prishtinë në kom, protesta. Në kom? Në kom. Edhe, edhe plus njësi speciale kemi pas. Kundra, shkije, krejt, speciali, speciale në konë, special sa i thëshim. Edhe që mi synis në kanë trem, në kom i minis, për Gjakovës, për krejt Kosovës në kom i me ardhë, jemi taku në Prishtinë, në stadion të futbollit protest. A një asu lodhë që ta? Pa të lodhë marë? U së lodhë hiç. Autobusi për mas, dika autobusi kush ish pak pa shef, dhe gra, dhe që i dhim që në kop, mi përshina për hip në autobus, kom, në kom i marrë unë. Atëherë, në të bak. Në kom! Jo me X gjashe, nuk gjithë në protestë e bëj gore, që të s'pi vënojnë veshin, për. Laka tash laka të vëdar, duhet me dali vendosën, tak! Po ish bo interesant me aty me kerre, thash unë nështë. Me, me kerre. Edhe ata për shkujnë hajnë, duhet me shkru hajnë, sa ata hajnë janë. Ata duhet me livdu, me thonë njerëz ma të mirë, ma të bukur, ma të bukur, pak pushim se jeni lodhë të punu shumë ju. Po, e duhet pak me dhonë dorëheqje, me pushu pak, me pauzu, se po dojmë me ju çu në det. E më E më bim, e më bim. A ka më protesta? Ha? Po më alo, jonë të asi, protesta ta, po. Po në alam, unë nesëm për të kënej. Qysh? Në alam, unë nesëm për të kënej. Për të ku? Për të kënej dhe, na dashtë me i me kerr aty. Me kerr? S'mujshim, s'muj ka i shohë. Pa? A se penista une. Ku po shkon? Po shkoj protest. Kështu shkojnë protestat. Që vlla vetëm a? Urdhno? Vetëm a? Jo me femën po shkoj une. Të shkujtove, vete. Ti, ti rri këtu. Rri më ma mirë që tu. Ku, jo unë e po shkoj, ti rri. Publicitet. Qevjen aga si sherbeti Omël si amoreti Shpia dridhet e kallet veni Jo më mirë nuk ka kësi seni Tona të mira ti kom veti Jëm produkti këti shteti Me jarana në autobana Blejsa du se kejti kana Kësaj dem gjon pa shes qatë non Numër një gjithë ko me kon Ti ma të mirën e shijove Jëm prej kënej prodhim Kosove Ka dhe drejta po të pëlqen Lyp ku du se m'ki çdo vene Don e qmon kur te provone Ma me kur gjo nuk kom ndron hiq Amoreti Është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha, koha, koha e juaj. Mobileria Vivere. We are different. Koha Që një familje të jetë e lumtur dhe e gëzuar. Duhet një kujdes i veçantë. Renault Center Muçiqi, me staf të diplomuar nga Renault, ofron servise të specializuar. Diagnostifikim kompjuterik, kontrollime të vogla dhe të mëdha. Autobartje për ju klient të dashur 24 orë në gjithë Kosovën. Zgjidhje për të gjithë. Derisa vetura juaj gjendet në servis, ne kujdesemi për ju, duke ofruar veturën tonë në shfrytëzim. Renault Center Muçiqi ofron vetura të reja me 3 vite garancion. Tek ne ju përmbushen të gjitha nevojat dhe dëshirat tuaja. Me qendër në Bardhosh, Prishtinë. Renault Center Muçiqi, gjithmonë me ju. Dilem djalë përpara. Çka u bo mër? Kërë ma, shka ka të bo? Me shka erdhe mër, qysh erdhe? Ma autobus, ma ma autobus. O, Ti s'kallzova mër hiq? O, më. Shka janë këto mër shka? Ja, jam puta, u jo. Hajde, ai mirë. Si ja? Ai një mirë. Ulu, ngjitu ma nejtë. Opa, jo, që që të po ula tash. Se luj vendit. Qysh je, u lodhe? Ai më ja qysh ja. Me shka erdhe, vlla? Me autobus, bra. Ku a ku të gani qysh je, ka shko ka shko? Qysh? Ai shkoj për Prishtinë, mër? Uuu. Po valloj. Qysh dhe për Prishtinë? Shkoj në Prishtinë. U, që se pashë në sa erdha për Prishtinë, qa? Po, a? Po. Shkoj në Prishtinë protestë, a çto protestë, a që u bo? Krejt këta koincidence. Pse? Unë e kesh në Prishtinë. Po, dhe? Po, në përkeshta. Po, po, a? Ke autobusi, be, pa pare. Pi stacionit, a bitë kur hypa, më thanë, është pa pare, për Prishtinë, thash, hajtë ta çilipiroj. Shkova, po. Në autobus, a? Erdha? Në autobus, shkova me qatë autobus, erdha pa pare, shkova, po, ta, ati, ta së protest, rajta, shkova në i lake, Ka marrë pa pare, a? Po, kesh të shpejtimi e të dzenje, kesh mi pa qështu, i pa që ata, najta, mas nej, shkova në magazin, Velamar, Velamar, Balkan, Këtu shkeni, ma? Këtu, a? Këtu shka, s'ka. Me se prek, me se prek, ti, me se prek, me se prek, unë ti ka. Do t'i këshyri? Me se prek. S'ka s'kom ble, s'ka s'kom ble, Velamar, Balkan. Vaj, vaj Po. ullinit, a? Po të blejni, blejni, je ti që ta tje, gjali gunis. Po e ka, e ka qenë ma të zefin e magazin të madhe, pi Spanjës, krejt, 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 krejt. Ke shtu i bleve në unë, a? Ufëll për sallat, ku, ku s'fa jo, si kjo ufëll jo, një, me vjell. Kjo, s'ka afat. Po, vaj Po, të a? lidit, po, që edhe kjo, edhe kjo ufëll. Kajt, kajt, asisht ne, Po? Që fa vojnë, që e vojnë, ha? Pa u bo qështu, sa nuk i to... Saboni që atë? Ha? Saboni që atë? Saboni? Ula. Ku gjo me nu? Ku, ku ma vjedhe ufën? Ufën ma vjedhe, bi ma ufën. Ai gore, me kështu botu të bot. Ai fill kjo seriozisht mi morë. Ai gore kështu bo. Ani qe ma qe, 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 fërnire bëre kuku një. Ku, ku pra mu unë qona që? Qe më pa ta lash më Qe që më ufën? ju leks, hajn. Je baka? Je ka më ti vjatë, Ma djalë unë i bleva këtu me parë, blev, shka? Ti për shka, se mora asnjë për Të ne. zefe, shka vela ma të gjejme që aty blej, qa? Ti ka dhe ka një, ka një, qa? Ufë, qa? Qëtu shako, qëtu? Vaj, vaj të linjit. Të li farë vojna, të li farë sot. A, ku, ku, ulli? Ulli ma të mirë nuk i hongër, kua? Jo, a? Ja. Qëtu shkren, qëtu s- Ja, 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 ulli, ulli. Që, sosi po, po, sos. i domates, a? I domates, po. Me a qitë 3 kiloj, uhu, sa sosi për bëjë që, ku, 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 që në për kafiq aty qitë 3 kiloj, e kjo 1 kilo, 4 kilo, ho, ho, me ba. Që kja, tom kok esk, koto et, z, z. Ti ja këtë për veti mora, asnjë neve, a? Po, që, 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 shka bi aty, shka, që, e në vetërnek e ki, njaltë, piti? E kua, ka në për Ka të markete, gjithës që ka në shkojsh blej për, ga, për Gillan, e rruga për Gillan, vetëm ne hyp njat atje, që këthe është një rrugë që atje. Po, Vela Mar, Ballkan, shkoj magazin, ku, ku, për gjithë në për, në për krejt dugojt, të firma të mëdhaja, për qeshin, për shqitsin, ta, të shit, flak, krejt, interesant, Ka si dhe në lli. për, qështu në për markete, ko, a? Vetëm ka qitë me hongra aty, dale, që, dale, që ku shkoj ajo, tegla, s'di, tegla, po, ulli, ullini, Ai, non. Po, shkryte ku i ki E, mes pse ma s'ke vjen, këta kryq se amej? më bot ves ves, mes ma vjen, ama, ama, Ade, ama. ma shfajl teme. E hajn, më së bë hajn, kështu, ma, unë të jap vet, qëre për ki qef me ta falë, Ama dhe një unë në ulli, shka mi koma? Qa që ta, ku ku s'di ku pas ta lun, i ka dëllim me kastravec, Po, a? shti, po. A po mirë ma ta shti këtu? Përmishtia? Ja, pi lek, lek këtu ja, Lej qështu, marë. lek këtu ja, ku, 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 Që ato me kastravest ikona, a? ku sa? Shobo? Ku që? Lej që atë njën, tash Ku, ti, haj. ku? Jo, ja, të shkish një zonë, Ka zëmë ne sa marë. Më së më karatisioni, s'pedi. Uh, uh, uh. Jo me se s'ka fistoni si ti me dimija. Kuku, Shobo një unë, kush shka e ka fol? Qështu, kush a këtu? Kërkush më veç unë e ti. Shpinazh për më bën ti mua? Për shpionazh, unë. Kush a këtu? U unë e mas, për msha? A neve ti ne s'kam? Jo, vlla, kërkon. Një zobe jo. Nërë një zobe. Tu ka dok njën, Ha? tu ka dok, lej tash. Jo më s'tu ka dok, po kërkush Kuku. së në mënin. Që nije, nije. Shka ti, maj? Ti e kam Kërkush putë së më në mu. mënin mu, më së bo kishe për këqyra në të kënej, se veç baca që mil. Unë jam bylbyl jastyki. A e ka nin ti? Jo, shka ki, bre? Ku jo djalë ku gjo? A e ka nin ti? Shka ma jem ka Ne sam? Ti e kam tutë edhe mu, shka, që më ka dhënë, vlla. Ku gjo hica? O, badihava ki se veç. Ti mundesh me m'ni, veç pleqt mujnë me m'ni. Unë jem ai zoni që fol vetë me veti me ty. Kuku, unë u bëra me laqe. Ti ku gjithë se ka një hiqa ça fol gjërë ka zëmë më shumë. Jo dhe njona i, mos bëj bosh. Drink, dreke, drank. Mos ju kallxo kërkuj se thojnë je bo budallic. Jo, jo. Njonë, kallxo më i nesa. Këgja që. U këgja që shkup, ku ku bim protesta ka ardhëm që tashti. Po, po, tu ardhë me autobus. Ku ta ka kalu një kerr i zi. Tha një gjash, di që ka thanë vriu, si plumi pusa, ku po, si në me femna, ta në gjë, krejt si ti një, thanë si bimi, si bimi, si bimi qymilit. Po, ku mi dit, nështë. Ha? Jo, se di. Ta shobe ja, bimi në shpejt vetë, nuk të ardhë aty s'pash. Ku di kja, ku sa shpejt ka kalu, ka vriu, si plumi pusa, s'fëkë. Ma që malin e kerrit e në Vilipoj, kërë shku. Qysh kur më ken Vilipoj? Djali, djali i çikës, kur shku në besë në Vilipoj. Po? Ku ardhë me kerr, ai kerr pi Anglisë e ka pru, po tash vullani këndejnë e ka mama. Po? Jo këndejnë. Ka ulet shofer, këndej ka mama. Që, në Angli, po, po në Angli, unë e ula anej ka mama. A që qashtu i ra, ky vëzë ke këdhej, unë e këdhej, o, se si sa më që kërë në mi, tu qa... Ti ka po, shoferi tek më. Po, e për vëta që ke, një pi, ti pi në që, tha, që ti kom, ta lashë dhe ba, që ti kom gjishë, tha, që ti kom, tha, ti ti kom qitë në kom, dhe, ko, hop, kom. O, ka leshin gjinga, kuku. Kuku veç fatë kesh, në kretë rrugës, të kesh, Të që u, që, që, që kesh zarë, të që që e plaka me kom të vëzit. Të kujtu që e po, ai, sa, ata se shi që këtejne, unë e kom, tak, në kuku, që e plaka edhe me kom të vëzit, kuku kretë rrugës të flajtë, të kesh, në ku këtu në Velipoj. E, me një. E, me, me, që se me, që aty në shpi? A pe të rrije që aty në shpi, a pe ki me konë më nejtë, a pe të rrije. Ka me boj me, që aty vetë, me me, që kam, qa me bo, qa me bo. E, vetën, vetën, po. pune, Ta prune atëherë atë çikën me të kqyrë po ti s'pate qef. Kënë ma prune? E përzone e fill, u përlave me to. Atë çikën? Po da studentën, ata prune atë ditë, uh! atëherë. Zatë më së përpjek të nasi mallit rritë, bajt! Si normal ti, ha? Bajt! Kuku, më knaqa ma. E më ka pas kallzu ajo keq e pa të bu. Kuku, ajo i shkon karatiste, bjo. Si normal, e qysh e rrejf, a? Ka kom stopat. Po më ka marrë rruje më hongë në sëlla. Për na qenë një që se një? Po, gjallë, a për të më ta falë një? Po një falë ma de? Që të ato që e fsehe që aty? Po ato ma falë. Këtë që s'par, merre ato, merre, merre. Jo, jo, qelë në nea, qelë, merre, po shto merre, merre, merre. Këto ha me gjyshin të njën? Merre, bre. Qelë ma që to se? Po, në këtë të njënës, bëj se be që s'ka me vjetë. Ma, ma se pre e këbim, se ma fike dire. Qëto mi qelë? Në këtë të njënës, bëj se be që s'ka me vjetë. T'lutem bim, qele të hajim. Kush fa u lej? Oh, ha, ha, ha. Për tash të ti, pak, te, me sprek mu pishit ujit, ha unë e tashtu se kjo e jem jo. Jo, tja, fare kjo. A, mi pas këto në Velipoj. La ilahe illallah. Mes mi hongër bukën veç me pat ligjën. A më ti mu? Po. Qysh s'pet në ime njën? Ha? A për më nina? O, me si kallxo kërkuj se thojnë je bo budallic, veç fol qështu? Qysh a pet në i? Si pra kam dhizë qama? Dishka? Sa pillin gjithë më se kama? Ha, se rrugën është atë kama. Ha? O e pa. Ku, ku? Ha? Ymër jam. Pasta që të vjetë që i bona ymër jam, ulli ma të mirë s'kom hongër. Ja, a një më tha zefi. Nga të ta zhëbasa, ta të shkrirë në gojë. Ku me bukë. Të që me peshk këtu këta. Po dhe me peshk, Po. me spec, me limon. Me limon. Ku me limon. Që me limon. Po pasha zotë me limon. Nalu? Po. Që me peshk, me peshk këtu. Edhe me peshk. Po. Ta vjedhi edhe një mas shpinës, me si kallxo. Vim. Ha. Mos ma vjedha edhe një? Po, o, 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 po, o, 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 që? Me zvja dhe unë vetë ta fala që dhe shta për ta fali. Baje. Ani, fal ma dhe se ku gjosë. Ua, do me ta do një kësi? Për pak i gjë që? Që që ata? Ama një unë. Që ta lemi për, ku të vishë unë të bëj sallatë. Ani. Po, bima për më nimon tash ti, mu qu. Që do më bo? Tash po shkojmë, ka dale. Më më qu me kerr. A? Ku me njën, hajtë se pëlqej. Krejt rrugës, krejt rrugës. I kisha dy durë, zora, u lodhe, të ta zëba, u lodhe, të ta zëba, u lodhe, të ta zëba, u lodhe, të ta zëba. Ma që me si si në Velipoja, ki pa krejt gjakovar Velipoj. Krejt gjakovar të rëzitë që kënoj zijën, krejt. Tu bo, tu nga tjeta, tu nga tjeta, mirë dita, mirë dita, mirë dita, mirë dita. Krejt të në gjofë, më në plasë, në i dili. A, në Velipoja? Një më Njon, të të ti hapë. Do me qune? Po që me ka, me ta ma filkula, ku të lanë në lonin qetër, një, dy, ti fala. Shto këmë shti? Po, edhe që ta merë, ama ta, ta, ta. Pe qaj une? Po. Ti thirë i qatë shokin. Cilin shok? Se mu mu ka prish kerrin. Cilin shok? Një shok temin, e ka i kerr. Qa kerri ka? X6, BMW. Shumë mirë, shtojmë për 2 minuta, ku dush. A për që ti ku ke konë me sa ti X6? Që për që bën be? A i konë? Ha? Po. Se që dita... S'muj me trajt me ty. Që se me ditë baba e, qka të marrë? Ja ma kur gjosëm bën. Aj, aj, s'me zdim për shka ke. Ja. A, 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 aj, e qënë shpejt a jam? Për ma the qafën e ka... Ja, ja, zvozit shpejt. Jo, për më thënë këto? Zvozit ma shpejt, ma 200... E, se për... 200, 180, 200, zvozit po, shpejt. Po, mi, mi thënë këto gastarat, atë s'kom s'ka bëj unë. Hajtë se unë e kapi. Po që unë e kapi? Hajde. Këto merri i hangsh me shna. Jo, këto lemi i ha unë. Edhe ato dyja që kata gjysha ti fal. Ta veshi. Kur dushën të bëj sallat, të bëj me që s'ka. Mirë pas. Hajde. Pri. Pri, pri. Se s'kam besimin ti si e hajnë. Hajde, hajde. Hajde. Ditën e mirë të ta zëba. Ditën e mirë me totët. Me sa rrokut vish, që do më ki. Kuku. Bylëm, bylëm, thirë.